kështu nisi, që përsëri ndërhyve, më the mua më, po, ndërhyve te pjesa Luiz dhe të thash, Nita, nuk ka lidhje fare që unë ndërhyva te kjo gjë, unë po të them që kjo është cilësi, është aftësi që të kesh ti, disa njerëz pas vetes, aftësi e kujt? E gjithë kujt nëse arrita, dhe kam të fol për Luizën. Dhe ti the, është aftësi më ti, kushdo, dhe ti the shumë e lehtë për mua që unë ta bëj. Re, meri gjërat me radhën, mos ma ha fjallet. Dhe, të morem mirët, pse? Po leti merë votat. Leti, nuk lypë shumë pun. Nuk lypë shumë pun. E vlerësoj për shumë gjëra. Nuk lypë shumë pun. Jo, jo, ngotash. Po ngotash apo foli une. Si ma që situatën në pik tjetër. Si me përmënd mua prajmi. Une farë që nuk është fështirë. Mu më vjetë dhe me thonë pe nominojmë këto, pe bojmë këto. Nuk është leti. Për konfidencën që japë disa njerëzve këtu. Nuk është fështirë. A, u qove ta shkove, okej. Po dhe se, po. Unë të merë me lojra fjallësh, po jo, mi zemra ime, o zemra ime, jo lojra fjallësh, unë drejt, ti po ha, edhe unë drejt, ja, ja, si që bërë me veprimin, që zbaje më, që ke bërë prej të dy, të një të gjëndë, nuk e bona dy herë, po edhe te, po të regohë shumë e dëbë që po e përdorë që ato. Unë po të regohë me dëbë, po fla, po që jetu e përdorë se pikërisht e din që se bona me të keq. Jo, nuk të thashe bërë, në parimas nuk e dita, e dëgjove me gojën time të do themu që e bërë me të kesh. Jo, të thash që e përmen. Të thash më the që se bërë. Edhe mune pëm pitu që e buna dyar. Dhe të njëtë një gjë për bënë dhe tani, diskutimi ishte në vënd tjetër, ti e qove ku deshe ti. Ka që shumë e thjesht. Unë, lojra fjallësh, lojra fjallësh, unë nuk bëj. Nuk deshta kërkur me qu, e fe. E qove ti, unë nuk të thash anë zjetë të keqe ti direkt, sa fola unë, që po, kjo është aftësi, ja, urdhëro. Po se kesh të fol me Luizën, edhe po diskutonim të gjithë mojnita. Po diskutonim të gjithë mojnita. Po kja të u bo fjallë për të që shqipdjet votat. Po pra, kjo është unë e bëj dhe se kam problem, bëj e pra, sepse është aftësi. Po, aftësi për njerëzve ti gjithë po i cakton, veç disa personave po i përmen. Edhe rastës është gjithë Luizit jetë i përmen. Jo, jo, nuk, është mi aftin loj këtu, dhe kjo është fakt për mua. A, ta është i nëtë vëllë për loj, ta është ndruve dhe ti. A i nëtë vëllë për loj. Po, për loj me përqasën. Po, asë është loj. Që shi më ledhë votat, e fe. Po si më ledhë votat, asë është loj, pjesa votat. Po mirë, po, po, është loj, po. Po qa, e qa tha shumë tani? Më jaftin loj është, është pik, është pik. Nuk e po ja ke thonë edhe një anisin e artjera. Po, është e vërtet, ti tani, se si ke që, jo ja ke po ta them ty. Po është, më është, është fakt. Po kem të folë diçka tjetër, nuk kem të folë kushoma i fortin loj. Po, thash është aftësi, sepse a i është jaft për këtë gjë, që thash? Okej, të niti Luizi, bravo. Njëte, Luizi. Wow, wow, zot, kjo që ga të merë. Jo, jo, sinqerisht, unë ta një të dua sa me largë vetës. Ti je e pa parë. Parim dhe. Për të largë, wuuu, qa manipulu se fjallësh. Largë me je. Të vlerësova, po ti gocës qeke. Asë në ndezën? Ja, u dhe jeti. Vlaj i madhë të lutë, a mund të në ndezësh në grofë set? E, shife? Ha, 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 ha. Vamos,